Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Emisari Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Peter Sorensen ka përfunduar takimin me kryeministrin në detyrë Albin Kurti dhe ka nisur takimin me presidenten Vjosa Osmani. Për më të rejat nga këto takime do të na njoftoj gazetarja jone Dina Avdiu. Përshëndetje Edina, cilat janë më të rejat nga takimet e Sorensenit me krerët e shtetit? Po, një mëzat të përshëndes edhe ty në studio dhe shikuesit, atëherë, si që tha takimi me kryeministrin në detyrë Kurti, i të dërguarit të posaçëm të BE-s, Peter Sorensen, ka përfunduar para një ore, ndërka që njëjti po qëndron në kabinetin e presidentës Vjosa Osmani, që një orë po ashtu, ku ka zhvilluar një takim të mbyllur për media, e siç duket pritet që për pak emisari special i BE-s të dalë nga ky takim dhe do të shohim nëse do të ketë ndonjë deklarim. Vizitën e tij në Prishtinë ka filluar sot, pra qysh në mëngjes, ai është parë para orës 9 duke hyrë në qeverinë e Kosovës, ndonse nuk kishte një deklarim zyrtar për një takim me kryeministrin në detyrë Albin Kurti, por që ai është parë duke hyrë në qeveri ku u pret pra nga kryeministri Kurti dhe ku zhvillua një takim rreth një orë, por që diplomati danez nuk u deklarua pas takimit me kryeministrin, por vazhdoi në këmbë drejt presidencës së Kosovës, ku sipas agjendës në orën 10 u pret në takim nga presidentja e shtetit Vjosa Osmani. Në fillim të takimit mediat u lejuan të marrin vetëm pamje nga presidenca, pra nga ky takim, ndërkaq takimi, siç e thash, vazhdoi i mbyllur për media për rreth një orë. Kujtojmë se vizita e emisarit special të BE-s Peter Sorensen vjen në kohën kur Kosova është në pritje të themelimit të institucioneve të reja shtetërore pas zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 28 dhjetorit, ndërkaq që edhe Brukseli pret pra që pas formimit të institucioneve të reja të ketë pra zhvillim sa i përket dialogut, pra të ketë zhvillime me intensitet të shtuar, meqense gjatë kohës sa Sorensen është pra gjatë mandatit të tij, Kosova dhe Serbia kanë mbajtur vetëm 2 takime në Bruksel, të dyja në nivel kryenegociatorësh, ndërkaq nuk është mbajtur asnjë takim i nivelit të lartë, kështu që mbetet të shihet nëse se si do të vazhdoj tutje dialogu. Tashmë po shohim se i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian ka dalë nga takimi me presidenten dhe do të ndjekim deklarimin e tij. Now you can't. Okay. Well, Happy New Year, everybody. Happy to be back in Kosovo. First travel of the year. Besides the Happy New Year, congratulations with the elections that you just held. Looking forward to see Parliament established, seeing government in place. But of course, as it has been the case through 25, irrespectively, we keep working on the dialogue issues that we have ahead of us. I hope, of course, personally, that 26 gives us what 25 didn't do, and that's why I start the working year with a working trip to here and to Belgrade later on in the week. Okay. So I'm as you see, I ran late, so I'll have to leave you with that. So well, can I have a question? Just one can quick you question. tell us what is the plan of EU to make a high-level meeting this year? Because Kosovo has a condition. They say maybe extraditing the people who conducted the attack in Bajska. So yeah, okay. Is Brussels going to ask Serbia to extradite them? So what we're going to do is what we have been asked to by the world with the with facilitating the dialogue. It's to make sure that the two parties they sit and they talk. So we will have to find a way that we can have this happening. The High Representative visited both Belgrade and Pristina last year. There we had commitments that there will be a meeting when the time was right. She will call it, people who will come, and then we'll see. How But about we will the have condition? How about the we will have to see. Thank you very much.
nderuar shikues, pra ishim për drejt me gazetarën ton kolegën Edina dhe me deklarimin për media të emisarit evropian për dialogun Kosovë-Serbi, cili po qëndron sot për vizit në vendin ton. Kemi përsëri kolegën Edina. Po njomza, atër ishte ky deklarimi I emisarit të posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogën Kosovë-Serbi pas takimit me presidentën Osmani, I cili tha se shpreson që 2026 do të sjell atë që nuk do të ofroj, atë që nuk e ofroi 2025, sa I përket pra dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe po ashtu bëri të ditur që pas vizitës së tij në Prishtinë do të vazhdoj nesër pra vizitën e tij për në Beograd, ku po ashtu do të zhvilloj takime me përfaqësues të shtetit serb, ndërkaq në Kosovë, siç është marrë vesh, pas takimeve përveç me kryeministrin e detyrë Albin Kurti, si dhe me presidenten e shtetit Vjosa Osmani, Sorensen do të zhvilloj takime edhe me përfaqësues të partive opozitare, ndonë se nuk ka ende një agjendë për kohën se kur do të zhvillohen këto takime, por ne sigurisht që do të përcjellim dhe të gjitha zhvillimet sa I përket vizitës së Sorensen në Prishtinë do t'ua përcjellim edhe shikuesve tanë. Falenderoj për të gjitha këto informacione dhe sqarimin që na I dhe atë që tha I dërguari pra emisar evropian për dialogun Kosovë-Serbi. Unë të uroj punë të mbarë. Kosova po përballet me vështirësi në furnizimin me energji elektrike. Kesko njofton se rritja e konsumit ka bërë të pamundur mbulimin e nevojave vetëm nga prodhimi vendor, duke detyruar furnizimin të sigurohet rreth 50% nga importi në kushte të vështira tregu. Në të njëjtën kohë, operatori I sistemit KOS paralajmëron se për shkak të nominimeve të pamjaftueshme nga Kesko në disa zona mund të ketë edhe reduktime të energjisë elektrike për të ruajtur stabilitetin e sistemit elektroenergjetik. Jo balancat aktuale të kalojnë 200 MW në disa orë, duke rrezikuar rrjetin interkonektiv evropian dhe mbështetjen e kyçjes me Endesco E. Konsumatorëve u bë thirrje për mirëkuptim gjatë këtyre ditëve të vështira. Me aktivitetet të ndryshme përkujtimore sot dhe nesër, shënohet 27 vjetori I masakrës së Reçakut, një nga krimet më të rënda të luftës në vendin ton. Në kuadër të ditëve të Reçakut, institucionet qendrore lokale dhe shoqatat e dala nga lufta organizojnë homazhe, akademi përkujtimore, orë mësimore dhe aktivitete kulturore e sportive. Qëllimi I këtyre aktiviteteve është nderimi I viktimave, ruajtja e kujtesës historike dhe përcjellja e së vërtetës te brezat e rinj. Prokuroria Speciale e Kosovës, në koordinim me hetuesit policor të Drejtorisë për krime të rënda dhe krim të organizuar, kanë arrestuar SR në ndyshimet për sulm ndaj pjesëtarëve të KFOR-it dhe Policisë së Kosovës në maj të vitit 2023. Autoritetet kanë bërë të ditur se për veprimet e mëtejshme, publiku do të njoftohet në kohë. Ndërkohë njësitet policore të stacionit policor Qendra dhe sektori e timeve të kryeqytetit, pas një pune hetimore dhe operacionale, kanë arritur të arrestojnë një person të dyshuar për së paku 3 raste të vjedhjeve. Në komunën e Deçanit, një person dyshohet për plagosje me armë zjarrit të 3 individëve dhe është ndaluar. Kontrollet e policisë në komunën e Prizrenit, Gjakovës, Klinës dhe Istogut kanë rezultuar me konfiskim të armëve dhe mjeteve të mpreta, ndërsa disa të dyshuar janë liruar me vendim të prokurorit. Në total, policia ka shqiptuar 2500 tiketa trafiku, ka arrestuar 20 persona dhe ka dërguar 13 në mbajtje. Avokati I popullit Naim Qela ja ka adresuar një letër kryetarës dhomave të specializuara Ekaterina Trendefilova, ku ngresh shqetësimet në lidhje me procesin që po zhvillohet ndaj krerëve të UÇK-s, duke filluar nga masa e paraburgimit të zgjatur dhe pranimi I disa dokumenteve të dyshimta, të cilat pretendohet se burojnë nga Serbia pas vitit 1999. Në letër, Qela I shpreh shqetësimin për kufizimin në komunikem në
vizitat familjare dhe monitorimin e vazhdueshëm gjatë paraburgimit. E në reagimin e dhomave të specializuara ndaj letrës së Qelajt, thuhet se vendimi për të pranuar prova nuk është tregues sa pesh apo besueshmëri do të jepet atyre. Gjatë kuvendimeve për lëshimin e aktgjykimit, trupi gjykues vlerëson secilën provë, duke mbajtur parasysh tërësinë e provave të administruara në gjykim, thuhet në reagim. Në qendrën e numërimit dhe të rezultateve, po vazhdon rinumërimi i fletvotimeve për vendvotimet që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të rinumërohen. Sipas vendimit, procesit të numërimit do t'i nënshtrohen 914 kuti votimi. Në Dragash, Prizren, Skënderaj dhe Ferizaj do të rinumërohen në të gjitha vendvotimet, ndërsa në 28 komunat të tjera do të rinumërohen rreth 10% e tyre. Rinumërimi synon garantimin e saktësisë dhe besueshmërisë së procesit zgjedhor. Ndrojmë temë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka njoftuar se si pasojë e rritjes së vlerave të turbullirës në ujin e prodhuar nga fabrika për trajtimin e ujit Badoc, nuk rekomandohet përpije deri në njoftimin e radhës. Instituti ka bërë të ditur se në bashkëpunim me KRU Prishtina po e përcjellin nga afër situatën me ujë të pishëm. Për shkak të rreshjeve, ditëve të fundit në vendin tonë pati përmbytje në për shumë zona. Në vazhdim mund t'i ndiqni më të rejat nga futbolli evropian nga ndeshjet e kupave që u luajtën mbram. Në një përballje të dramatike, Manchester City si mysafir arriti ta mposhtë skuadrën e Newcastle-it me rezultat 2-0 në përballjen gjysmëfinale të Kupës së Ligës së Anglisë në futboll. Loja ishte shumë interesante ku të dy palët patën raste të mira shënimi, derisa Manchester City këtë në fund të ndeshjes në lojën shtesë arriti që me golin e dytë ta sigurojë fitoren me rezultat 2-0. Por këto dy skuadra do të ndeshin përsëri në takimin e dytë, ku Manchester City do të jetë një kuqir i Newcastle-it me 4 shkurt, ndërsa sonte në gjysmëfinalen tjetër do të ndeshin dy skuadrat londineze, Chelsea dhe Arsenali. Takimi fillon prej orës 21. Edhe këto dy skuadra po ashtu do ta zhvillojnë ndeshjen e kthimit, ndërsa finalja e Kupës së Ligës së Anglisë do të zhvillohet me 22 mars. Torino si mysafir arriti ta mposhtë Romën në takimin e parafundit të Kupës së Italisë të 16 skuadrave më të mira. Tani ka mbetur edhe një ndeshje këtij rrethi ku Fiorentina dhe Como do të ndeshin me 27 janar. Pastaj me datën 4 shkurt do të ndeshin Bologna Lazio, Fiorentina apo Como me Napolin, Interi Torino dhe Juventus Atalanta. Dhe pas ndeshjes së Kupës së Italisë, sonte do të zhvillohen dy ndeshje të Series A. Takohen Napoli Parma prej orës 18:30 e në orën 20:45 Interi Lecce. Nesër përballen Hellas Verona Bologna, Como Milan dhe të njëjtën Pisa Atalanta. Presidenti Amerikan Donald Trump ka thënë se Shtetet e Bashkuara do të ndërmarrin veprime të fuqishme në rast se Irani ekzekuton sot të arrestuarit gjatë protestave, ndërsa nga Irani njoftohet se numri i viktimave ka tejkaluar 2400 persona. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, ka thënë se Amerika do të ndërmerr veprime të fuqishme në rast që Irani sot ekzekuton të arrestuarit gjatë protestave të fundit. Reagimi i Trump vije pasi që familjarët e të arrestuarve kanë thënë se autoritetet planifikojnë që gjatë ditës së sotme të ekzekutojnë një numër të personave të arrestuar. Trump, një ditë më parë, u porositi qytetarëve të Iranit të vazhdojnë me protesta dhe se ndihma është rrugës. Ndërkohë, nga Irani njoftohet se numri i konfirmuar i të vrarëve gjatë protestave ka tejkaluar 2400, por grupet monitoruese thonë se numrat e vërtet besohet të jenë shumë më të mëdhaj, pasi që për shkak të ndërprerjes së internetit dhe telekomunikimeve, nuk ka informata të sakta për shumë pjesë të vendit. Njëkohësisht, autoritetet në Teheran kanë thënë se Irani është i gatshëm të ballafaqohet me çfarëdo kërcënimi nga jashtë dhe kanë akuzuar Shtetet e Bashkuara se po tentojnë të krijojnë pretekst për ndërhyrje ushtarake.
Të nderuar shikues, ndëshët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.